do të kanë trashëguar këtë biznes, e kanë krijuar që në 99-ën, është financuar nga AZBR. Është një investim i cili gjithsej ka shkuar te 900.000 euro, AZBR ka paguar diku te 320.000 euro nga këto në vite të ndryshme për pjesën e ndërtimit. Fationi është djali edhe më djali tjetër. Për pjesën e ndërtimit dhe për pjesën e linjës. Masa plena, distanța de jashtë edhe scap. Edhe lalierin, distanța nga majtë, inshallah. Aje e kalon mirë dhe s'i kalon mua stafetën. Investimi i AZBR-s ka parashikuar gjithë linjën e terjes. Ka edhe 23 punonjë të në për të gjithë Shqipërinë. Ka linjën e gati të terjes i Gjedit dhe të terjes i Derave. Dhe merren kryesisht në fakt me Dera. Ka një stall, dy stalla. Një stall që rrisin derat vetë dhe një stall pritje për importin e derave nga jashtë në mënyrë që të terren dhe të përpunohen. Atëherë kjo është pjesa e investimit, ku me ndihmën e AZBR-s ne kemi arritur vonë të kapim këtë nivel, që në 2014 në pas ndihmës së AZBR-s, kemi në 7 në bërsh, dhe konkretisht jemi në 23, pra që ka kryu një zvit, shpresojmë që në shtator të kemi përse një mbështetje për ta plotësu pjesën, që kjo është për pjesën e gjellit dhe të vishë që kemi përse një rritje. Ako ma më të lartë, duon edhe një punësim më tepër. Kjo është pjesë e CES, komplet makineri embleme nga Bashkimi Evropian, në Sicili, me një nga pjepan e qëtifikuar, dhe më hanë kogja matë. Nga e volumit, sa ju është rritë volumit në këto vita? Kemi pas një volum rreth 20-30 copë dita, sot ka një volum 36 ora. Bëhet fjalë për derën. 36 ora? Ora, është kapaciteti, nga 30 dita ka një kapacitet 36 ora, që është për derën, 60-70 për timtat dhe 20 për të trashat, por gjithë se këtë të jetë për pjesë turni, për arsye sepse kjo e vishin më dhe është diçka që dëmëroj turni dhe të filloj një turni tjetër nëse do kemi të erë. A një dhe duesh me vravica? Ose një ndime vogë, nuk se si t'i vrasim ne. Kjo është pjesa domani e provincis, që është e kjo është një investim. Pjesa është vërët, pjesë e sanitarëve, koncert, për një kapacitet për 200 punëtorë. Po, kamera e rreti, e rrjetit të prodhimit, pa që keni së ndurë tjerë, pa që ta? Absolutisht është për pjesën e zonë, në nëmë qëto që për të tretë, kemi një arritë edhe blerjen, këndre blerjes shëtarit, edhe therjen, nëse kanë nevoje, shëvim të jukujem, bëdëm shëvimin e therjes, kundrejt gjithë protokollit të cilën. Po e stimulu dhe më dhe? Absolutisht, po. Absolutisht, do e pjesa të cilën dhe në shatar cilën, nëse e pjesa në shatar dhe në shka që e të shirën e tyre. Po të shumë ka aktivitetin e biznesit tonë, do që ne kemi do më kundrejt 6 pikave. Kjo është pjesa e magazinimit, kjo është deri i magazinuar për një asë pitrek, do më pjesa e produkte që një asë pitrek, do më në gjëndit, një shka të jetë. Kjo është një zonë që ndizën për para dhe është e volumit lartë si shuët këtë, që derat hynë ose kafshë hynë në ljot dhe ka presion më të lartë tovi për të në fix, një për bomë dhe monitorim 24 orë. Pastaj është magazinimi 4-5 ditorë që mund tjetë në avon. Dhe i pamja e të mundin të shimur e i bëhe? Absolutisht që po, por ka një problem që ne nuk të ajtë të përpër për është që në plejohemi gjithë shtetë, jo vetëm kime. Kjo është një zonë, e një anë produkti që ne provojmë, të një produkti tradicional për dyqanet tona, bëjmë ca produkte. Kur disa vëndet pale që i tjumë,
Rumania, Bulgaria, edhe Kroatia, edhe kush ishte më parë, po këto shëmbullin e Bulgarisë dhe Rumanisë, edhe nga Kroatia kam dëgjuar. Mund të them që kam pasi problem shumë të madh me BE-n për të marrë të drejtën e eksportit, jo për shkak se nuk ishin territore të tilla, po për shkak se kishte thërrje rrugëve. Dhe kjo është arsyeja pse ne e kemi ngushtuar, po jo sa duhet akoma, thërrjen jashtë standardeve. Dhe kjo është arsyeja pse duhet të kuptojë qeveria kur thotë jo thërrja është standardeve, sepse faktikisht ju e dini më mirë se unë se merren edhe punë. Ankohen njerëzit pse të shkoj unë të therë atje, pse të shkoj therë atje, unë ditë therë vetë, unë ditë vrasë vetë, në kohë që... Kemi arritur dhe një standard në këtë lojë, se kemi një kontratë në shtetin bursor që mund të sjellim për praktikat e veterinarisëve të... Projekti i ri sa është? Janë në fazë të konceptimit të modelit të biznesit, duan të shtojnë një kapë super dhe duan të plotësojnë kushtet për gjetë. Duan të hyrje dalje gjetit, duan të aplikojnë në thirrjen e Rabës, që ne parashikojmë të hapim në shëtorit e dorë. Disha që të ndjek një le në shtë një programin. Për programin e i partit, mu të aplikojmë të marrë në masë. Ne kemi mbështetur në fakt, brenda programit të parë, kemi mbështetur tre territore të reja deri tani në përfshirje në Shqipërinë. Kemi aplikim për 15 të tjera. Fal? Ka meriton. Sa e meritojnë? Faleminderit. Ta duhet të shkojnë dokumentacion. Me gjithë ato është rritë konkurencë, ha? Ka... është përshëndruar shumë, është përshëndruar shumë, kemi eliminuar justifikat e terjes ilegale, jo në nivel si shka qërë. Dhe po përshëndrove në kompanisë. Jo, ka, po më në diskutohet që ka, ju e dini në më nëra. Por është kurru gogja. Do më ka qenë fare skandal. Është kurru gogja. Edhe kjo do sjelli që të rritet numëri tërtoreve, të rritet volumi punës, të rritet punësimi formal, edhe të rritet siguria e ushqimore. Shqiptarë konsumojnë 24 kg në vit mish. Pra është një produkt i kërkuar shumë nga tregu. Kemi nevojë që ta kryejmë në përputhjen me standardet e shqiptarëve. Ai është produkti i vetëm që mund të thotë se si nuk na kanë importuar nga ajo, por është sepse nuk kanë një mbështetje për produktet e brenda ose ai është shumë i vogël, pastaj ka stalla me kapacitet shumë vogël, jo kapacitetet e lartë, domethënë. Kjo tërtore të pakë në kapacitetë e jonë është diku ke 1.000, 1.200, 1.800 në muaj dhe do një kapacitet lartë stallash që tu nuk ka një shkata ti. Jam në fjerë të më njësa që ne kemi një bashkëpunim nga aktualit me to, por edhe është një vedi sepse dhe ata kam vetë tërtore dhe jemi në të pjesën e bashkëpunimit me sasitin një kur. Normalisht që të kemi. Alpasabi nga figurë dhe stallë, nga figurë dhe gja. Po, në krasim me nevojën, po shumë po të shofim me të dhënat e eksport-importeve, ne kemi rritjet e eksporteve dhe ullet importeve në shumë produkte bëjësore, por të mishi, vazhdojnë të kemi import shumë të lartë se sa përbalim betjak, përshkak se jemi mishgrënës dinjitos, por edhe për shkak të kësaj, që duke i pas shumë të fragmentuar në shumë vide thërrje, nuk është bërë mundur që të ketë një kultivim masiv si që duhet. Tani jemi në i fazë bazash, po themi, në këtë aspekt. Se politet e infrastruktura edhe për të mbërshkuar në kapshë, edhe për të përpunuar atë mëtukë, edhe për një Po të këtë ferma ju e sa keni këtë? Êshtë një kuke 400, një kërë që në vendë. Një sasi e një kuar, për rritje. Por prapshë dhe për të shërë të pjesën. Normalisht është. Një kërë në madhe. Një kërë në pjesë në pjesë në pjesë në sërë që në nërë të treshë në në kjo. Ajo, në nërë të keni një kuk, keni perspektivë të të shkuë. Për qyshe me projekte që të dërëtër. Apo të të zonë për do projekte në duhur, sepse ka bashkime e rëpjenë në projekte në duhur. Nuk ka projekte në dëshirës, për ka projekte në duhur të dërëtër. Pa tjede, po.
ju keni edhe kontrat për jetë, kështu që besoj që nuk është problem për bëjën durë. I kështë pas në shtator, më nëmë që kemi një aplikim të ri, dhe më nëmë që ishte pasurisë, paktën konkretisht ne kemi për pjesën e produktit, për pjesën e cilësinë e durës, ti produktit që me bëjë. Doar për dhe dhe figurën, produkte që bëjmë edhe pjesë punës që praktikoj duke. E në duke, e në duke të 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 datë, të në të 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 kemi edhe kujtës një fishë. Po s'pate. Kjo është për 3-4, është projekti, është i miratuar, për 3-4 në moment. Po s'pate problemet të medje. Absolutisht, problemet pa për pjesë. Këtu është një pjesë, domethënë që ne produktin që bëjmë, kalojmë edhe është një nër dyqanet tona, po mund t'i themi marketa apo dyqan. Se prodhoni diçka. Produktet tona që ne gjatë dyqane në përgjithë Shqipërinë, tre magazina në Tiranë, në këtu? Në Tiranë, Elbasan dhe Kuqov. Po ju pastaj si ashtu ke qenë emigracion apo këtu? Jo, un jam kam thjesht kam marrë universitetin, por e mendova se është më mirë merr me derat se sa. Tash më mirë pjesa ime mirë, private, dhe më mirë private si sa pjesë sa më dhe në 2013 në Vojës Kastratit t'i kështë është dora jote kontrata që është të mëtë për fillimin e Tull Spark saj. Është në nësi që sot të shofesh ajo Tull të arrim të një vetë. Kështë një pjesë e vogël, për të përgjigjë zonës, për të përgjigjë zonës, në rregull, këto janë pjesa e produkteve tona që ne kemi konkretisht, pjesa e mishit të presit, për të këtë mos të janë shumë dhe rëzë e shmerë të se shpejo. Shpresojmë që vëndë në katë të t'i japim një imaj të ri t'i marketit me zirin të ri, për pjesa në katë, që ta kemi mirë, punë mbar. Faleminderit. Respekt për mirë. Faleminderit.